Në vitet e para të komunizmit, lindi nevoja për përhapjen dhe zhvillimin e sa më shumë qendrave urbane në Shqipëri, si pasoj e ngritjes së ndërmarrjeve të ndryshme industriale. Kjo solli ndërtimin e shumë qyteteve të vogla. Këto qytete duhet të përmbushnin mangësi të mëdha institucionale që kishte vendi në atë periudhë. Një ndërto ishte edhe qyteti Burrelit, i cili e mori statusin qytet në vitin 1955. Vendbanimi hershëm i fisit i lirë të Pirustëve, Burrelit, i gjinden gjurmë të ekzistencës që në lashtësi, e deri në një nga periudhat më domethënëse, ku figura Ahmet Zogut, biri Matit, merë për masa dominuese në skenën politike të asaj kohe. Ai i cili do të bëhej mbreti shqiptarve, në moshën 17 vjeçare arriti të merrte titullin komandant i Matit, dhe të udhëhiqte një ushtri prej më shumë se 2000 matianësh. Jam veçanërisht i lumtur të konstatoj, të vështroj me sytë e mi, hapat e forta që ushtria shqiptare banë, kundrejt disiplinës. Ishte pikërisht Zogu në vitin 1922, atëherë kryeministër, i cili e shpalli Burrelin njësi administrative, duke e zhvendosur këtë të fundit nga fshati Lis në fshatin Burrel. Si shpjegon studiuesi dhe historiani Sefer Duka, ishin një sër faktorësh historik, por edhe geografik, të cilat bën që Burreli të kthehej në një qendër urbane. Këtu ku jemi, ndodhemi në qytetin e Burrelit, që i përket bashkisë Matit dhe pak më gjërë rrethit Matit. Për të arritur në këtë gjendje, ky qytet i është dashur të kaloj disa procese historike dhe ato më me shumë interes janë dy momente. Momenti i parë është krijimi i Burrelit si një qendër administrative që i përket vitit 1922, në kohën e qeverisës Ahmet Zogut. Këtu u përqendruan të gjitha shërbimet komunitare, deri edhe tek institucionet qeveritare. Me kalimin e kohës, natyrisht zhvillimi erdhi gjithnjë në rritje, dhe në vitin 1955, me një vendim të posaçëm të presidumit të Kuvendit Popullor, qyteti Burrelit u shpall qytet që deri në atë momente nuk e gëzonte këtë status. Por duheshin disa kushte që të bëhej qytet, për shembull duhet ishte me patjetër të kishte një numër të caktuar popullsie. Edhe kur ky numër popullsie në vitin 1955 e kaloi të 2000 banorët, edhe më sakt, në 1955 ka patur 2100 banorë, plotësonte kushtin për të qenë një qendër urbane dhe një qendër qytet. Kështu ndodhi, u mor vendimi, u shpall qytet, edhe që nga ajo kohë ky qytet gëzoi statusin e qytetit që kishte si piknisje jo vetëm institucionet shtetërore, por edhe institucionet shoqërore, edhe aktivitetet ekonomiko-social që kishte rreth i Matit në përgjithësi dhe qyteti në veçanti. Gjithnjë më shumë, duke qenë se këtu ushtrohi edhe një treg, ditë pazari, si quhet në gjuhën popullore, edhe ky treg afronte klient edhe nga krahina tjera të rrethëve të tjera, edhe nga Kruja, nga Mirdita, edhe nga Dibra, pra që u bë një qendër e rëndësishme dhe mori formën e një qyteti ku banesat ishin ato që u shumuan, institucionet dhe qendrat ndërmarrjes u shtuan, personeli i shërbimit u shtu, e kësaj detyrimisht u kaluan në një vendim historik që ky qytet të shpalli qytet nga qytetet më të rinj që kishte Shqipëria pas zhvillimit. Edhe gradualisht pastaj, nga vitin vit, nga 5-veçar në 5-veçar, si që ishim planet e zhvillimin atë kohë, këtu u ndërmurën në shumë investime, kryesisht shteti, sepse edhe sistemi ishte shtetëror, tërësisht, dhe sot, kjo qendër
që dikur ishte qendër administrative, dikur një qytet i vogël, sot ka arritur të bëhet një qytet i madh, por që luan një rol të rëndësishëm edhe në funksion të shërbimit komunitar për mbar rrethin e Matit. Pas rënjes së sistemit komunist, Burreli asaj kohe pësoi procesin e migrimit masiv të popullsisë në qytete të tjera, kryesisht Tiranë dhe Durrës. Por qyteti nuk u zvogëlua për nga popullsia, pasi në të do të vinin të tjerë banorë të zonave përreth. Shumë nga minjera shtetërore u mbyllën. Uzina e ferrokromit, e cila deri në ato kohë kishte të punësuar rreth 1200 persona, u mbyll për t'u hapur më pas disa herë, vetëm për t'u shfrytzuar në mënyrë abuzive nga kompani të ndryshme private, vendase dhe të huaja. Sot qyteti i 16.950 banorëve po vua nga probleme të mëdha ekonomike. Rreth 1715 persona ose 10% e banorëve sipas zyrës së punësimit MAT janë të punësuar në sektorin publik, i cili përfshin Bashkinë MAT, Burgun e Sigurisë së Lartë dhe Drejtorinë e Shëndetit Publik. Në sektorin privat sipas zyrës vendore të tatim taksave janë të punësuar 1798 persona ose 10.5% e popullsisë. Punësimi i tyre është në fasoneri, uzinën e ferrokromit, në hotel turizmin MAT ose të vetpunësuar në bizneset e tyre. Familjet të cilat përfitojnë asistencë sociale sipas zyrës së ndihmës ekonomike në Bashkinë MAT janë 736. Nëse bëjmë një përllogaritje ku një familje përbohet nga 4 deri në 5 anëtar, i bie që rreth 17 deri në 19% e popullsisë të jetojnë me një ndihmë ekonomike e cila është maksimumi 6500 lekë të rinj. Këto statistika sjellin pikpyetje të mëdha për mbijetesën e këtij qyteti, teksa gjysma e popullsisë nuk figuron që siguron të ardhura. Zëvendës kryetaria e Bashkisë MAT, Anjeza Shema, pranon problemet e mëdha të cilat kanë mbërthyer qytetin, por se thot që nga ana e bashkisë nuk mund të bëhet më shumë për punësimin, pasi strukturën e ka të limituar. Në fakt, Bashkia e Matit është një bashki e vogël dhe normalisht është një bashki e cila ka pas shumë probleme ndër vite, por edhe sot ka shumë probleme në lidhje me pjesën e ekonomike, që do thotë që ka një ekonomi shumë të dobët, ka njerëz të varfër, ka familje të varfra dhe normalisht, duke qenë e tillë, normalisht të rinjt kanë dëshirë të largohen. Emigrimi është goxha i lartë si numër dhe masat të cilat përgjithsi marrin për të normalizuar këtë pjesë është goxha sensibilizuese, nëse do thonim çfarë bëjmë ne për të rinjt. Për të rinjt të cilët marrin një shkollë, vinë këtu, kërkojnë një punë, çfarë bën bashkia për ta? Në fakt është një politikë më e gjerë se sa një bashki. Pse? Është një politikë e qeverisjes qendrore e cila mund të krijojë hapësira pune, mund të zhvillojë politika punësimi dhe të jemi të sinqert, edhe pse është krijuar reforma territoriale, bashkitë akoma nuk është krijuar akoma decentralizimi, që do të thotë, në bashki akoma nuk kanë kaluar asetet siç duhet, pra duke kaluar si tek DSHP-ja, si tek arsimi, janë gjërat në mënyrë tranzicioni në këto momente që flasim, dhe normalisht bashkia ka një hapësirë të kufizuar të punësimit, të burimeve njërzore, që do thot se nuk kryohen do të kushtet brënda një administrate për t'i punësuar, do shta të rind, apo dhe ata cilët kanë më dëshirë për t'u punësuar, sepse kanë mundësi për bjetes. Dhe po t'jemi që të mendojmë nëse qyteti jonë ofronë, ne mund të themi këtë që janë munduar edhe më përpara, apo dhe sot jemi munduar që të kryojnë politika në lidhje me afrimin e shoqatave apo donatorve, për të krijuar hapësira të ndryshme për të punësuar të rinj. Por këto janë të pamjaftueshme, sepse këto politike duhet vinë nga qeverisja qendrore. Konkretisht në bashkinë tonë janë punësuar shumë të rinj, duke marrë në bazë të fakulteteve të cilët ato kanë mbaruar, profesionin që ata kanë, dhe jemi munduar që ne t'i përkrajmë dhe pse jo t'jemi sa më pranë të rinjve të cilët kanë dalë në rrugën e tyre
pas bankave të shkollave ku ato kanë marrë një zanat apo një profesion. Ndryshimet e ndodhura që nga krijimi i këtij qyteti, mundësitë e pakta të punësimit, largimi i të rinjve jo vetëm jashtë vendit, por edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, mungesa investimeve publike e krijimit të ndërmarrjeve të reja të biznesit, po e çojnë këtë qytet drejt fillesave të tij.